Dhe ja se sa është në dobi për vetin ta favorizojmë. Jo dinjan, se dinjan e kemi në dorë, për në qofë se të fikon nga dorë, ojë që kemi në dorë, në zemër, këtë dishka tjetër. Si tha Isa a.s. Dërgoni thesaret tuaja në në tjetë, do të të toti, pashtu shprehet metaforikisht dhe simbolikisht, qoni thesaret tuja në qilë, se zemra njeriu dhe shatje ku i ka thesaret, dhe thot thesarin që kemi zemra është Zoti, ahireti, pengameri, gjeneti, knasia e Zoti, dashuria e Zoti, ndërsa ndore kemi dinjane, në kjose hubim dinjane, ahireti s'duhet të visë, ahireti duhet të rjati. E jo ti ndo njëherë do në të marrësh këtë thesarin këtu, dhe ta këmbesh me këtë thesarin që keni dorë. Mos ndodh kjo në me muslimat. Një shehull islam i madhë i fundit, shehull islam Mustafa Sabri, rahimahullah, një mujahedin i madhë politik, një kokë e madhe umeti, një luftari pa shembull i lapsit, që deri në frimën e fundit u mundua t'ja zgjas imrin halifetit islamik, halifatit Osman. Mbasi dështon gjithë shka, dhajt detirohet mbas politikave të reja turke të shkoj në Egjipt. Edhe atje në Egjipt një libër kapital të pashembullit për shekujt e vonshëm, e u kiful alim, thot kështu: o muslimat, mos me ndoni se fet tjera, dhe i përmente membro, nuk u di përmen membro, mos me ndoni se fet tjera janë më të zhvilluara, më përparimtare dhe më të fuqishme se feja jonë islami. Por thot ne, e humbëm dinjan në luftën e parë botërore. Dhe ju i dini pasojat e luftës parë botërore për Turqinë, për halifatin, globalisht, në Balkan dhe kudo. Por ne thot e humbëm dinjan në luftën e parë botërore. Andaj thot ju bëj thirrje dhe ju apeloj, mos e humbi mahiret. Se gati se e humbin besimtarët ahireti kërë e humbin dinjan. Besimtarët që jemi ne, mu për këtë themun, këtë thesarë që e kemi në zemër, asë një herët mos u mundota që e shkadora që kja për shdikuj, mos e shqit fe në të ndë, hukme të Zotit, mos i shqit standardet e fe së të ndë, letërit të paprekura dhe hidhuro me gjdo njëri që mundota të i cenoj atë autoritetit, me gjdo njëri që mundota të të cenoj Zotin, të të cenoj pengamerin, në Kurani, në Sunnetin, në Sahabët, hidhëroju, edhe në qofë se nuk e qëti bëshat gjënë, këtë drejt të hidhërohesh, kush ka thënë se s'ke drejt të hidhërohesh kur të shanë dikush. Prek edhe njëri më liberal në botë, prek e standardit, prek e parolën, vlazrin, bashkim dhe zhvillim të Francës shembuj, prek e kuj të duash, dhe të shosish dhe të gjërë, këtë drejt të hidhërohesh, kush ka thënë ti se demokracia të ndalon hidhërimin me dikë që të cenon, nderin, cenon autoritetin më të shenjë të tuat. Dhe më për këtë hidhëroju, kur dikush të cenon fjallën e Zotit të në hidhëroju, Allahu ka thënë, e në qofë se ndodhën një mezhlis që ata talën ma jetët e Zotit, qo huri me njëherë nga i mezhlis, mos rinë në to. E vëlezër, më për këtë vindë njëherë që dinjaja në rështjet në dora, kush nuk ka dashë? Muslimanët më pak janë ata që kanë dashër për të rështjetur dinjaja nga dora, për të rështjetë. I në lërë dalillah nga se është një liqë bi forëtët njërzorë, është një të absolut. I në lërë dalillah, ju rritu ha me jesha o me një ibadi, toka është Allahu, je kujtë të do nga ropë të ti, dhe së në ndalë asë kërkush. Këshisë sa muslimani me je, këshisë sa sakrifikuës, këshisë sa luftintarë të jesh, në qofë se ka erë një emër, ka da në më këdura, dhe të bëhet, dhe të rëshqasë nga dhe aja nga dora. Për dhe ajo një fitne, duhet të quesh është një fitne, është një prof, që të të thotë, rëshqiti dinjaja, martë të ligat duhet të themine. Jo rëshqiti dinjaja dhe në pas dinjas, e të të rëshqasë dhe ahiretin nga zemë. Këtë është ajo që më pak e dua unë dhe duan ulemat dhe duan njerëz dhe duan besimtarë të sinqetë dhe duhet të duam dhe ne bashkërishë. Këllë abel të hibbunë në agjële, mos vlekë, sa do që e duam në dinjani. Këtë Allah pak si qërtim në thotë neve, jo për të tërguar një fakt që është, për të në tërhequr vëmendjen, këllë abel të hibbunë në agjële, vë të dheru në lë akhira dhe e linë ahiretin mazdore, që të në thotë se nuk guzani të bëni këtë ju, le të bëjnë të tjerët.
Allahu thot për njerëzit e feve tjera dëshiron të jetojnë elfe sana, 1000 vjet. 1000 vjet dëshiron të jetojnë. Ne besimtarë nuk duhet dëshirojmë të jetojmë 1000 vjet. Ne duhet t'i themi Zotit, na merr shpirtin kur je i kënaqur me ne. Jo kur duam të jetojmë ne. Se mund të 90 vjeçarin që dëshiron të arrij, mund të jetë e keqja më fatale për ty. Andaj, sado që e do jetën, sado që e do dynjan, rua ahiretën, edhe nëzito për ahiretën, shputo e vetë vetën nga ahiretën.